ka qenë dy parti. Edin shumë mirë, edin shumë mirë që nuk bëhet dot kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Po, dhe Partia Demokratike e Shqipërisë do të drejtohet nga në udhëheqjen e zotit Sali Berisha, nuk vjen në pushtet. Okej, okay, tani qartë. Cili është plani Berishës? Plani rakte dytën apo jo? Skenaria, nuk jam skenari cili është? Skenaria është, e ka thënë vetë Berisha. Po. Do të më lidhemi në kuvend, në fakt ai është një miting militantësh, antarësh, do të shkojmë ta nxjerrim bashën. Do ta nxjerrim bashën nga Selia. Dhe i ka thënë, do ta nxjerrim bashën nga Selia, pra do pushtojnë Selinë Partisë Demokratike. Pra jo nuk unë herë do të jem aty. Po çfarë ka thënë vet Berisha? Nga aty e ka kërcënuar edhe Ramën. Rri rri. Do jeni në Seli po thoni apo 11? Me 11 ne kena festën e Partisë Demokratike. Në qofë se do jeni apo në kongres, në kongres në kuvend. Unë do të çin kuvend, ne jemi në festën e Partisë Demokratike. Qofë se ai po thoni që bashkë do bëj festë, që ka shumë interesante. Do bëj festë aty. Po diskutojmë. Ku do bëj festën? Aty në Partinë Demokratike, siç e ka bërë gjithmonë. Se zakonisht festat bëheshin pa dhe kongresë. Ja, është bëllë i herë, dy herë në kongresë. Shkarën si ku e pa nëjë festë, nuk... A për mija. Kryetari, të marrë. Pra, ju po thoni që të një sekundë se që nga lajmë. Pra, në të një të ditë do jetë dhe festa e Lurzim Bashës dhe Kuvend i Berishës? Po, çdo vit e ka bërë festë e Lurzim Bashës? E ka bërë 12, e ka bërë 12. Si? 12. E ka bërë edhe me 11 dhe me 12. Jo, ajë mu ta bëjtë mi 32 ore, po 12 është ajo. E ka bërë dhe Berisha me 11, e ka bërë dhe Berisha me 11, kur ka bërë paktin me Fatosnanën, edhe në kaftu Fatosin, atje në palatin e në Brigadë. Apo jo? Je. Ditëlinja e PD-s është nga 12, ta po ky Basha nëse ka në ditëlinjë e tjetër, ta bëhet në 15. Skenari 2. Skenari 2. Në 15 ta. Pra, skenari 2. Berisha s'mund ta thot tani. Po. Që un do bëj një parti. Partia konservatore shqiptare. Sepse ai po e lançon shumë konservatorizmin. Të gjithë që ka bërë Ilir Meta. Partia konservatore shqiptare. Partia e shqiptare pas qoftë se nuk merr PD po thoni Berisha ka gatë demokratike konservatore shqiptare bien desh me siglën e Nardokës, pastaj bien desh me siglën e Kujtim Gjuzit, pastaj bien desh me siglën e Bashkim Muratit që ka partinë konservatore. Kjo është problem shumë i madh tani. Plani B është problem. Berisha do me çdo shpi. Prandaj i ruajnë ato firma ata. I kanë më çuar në gjykat, më themelu partinë tjetër. Okay. Partia Demokratike ka bërë një kongres të ligjshëm. Jo, s'ka bërë akoma, presi. Ka bërë kongres. Okej, për këtë të verës. Ka bërë një kuvend. 3000 firma duan për gjykatë. Ka zgjedhur, ka zgjedhur kryetarin e Partisë Demokratike, po nuk ka zgjedhje kuvendi i datës 18. Të kuptohemi, nuk ka zgjedhje kuvendi i datës 18. Të kuptohemi, Partia Demokratike e ka zgjedhur kryetarin me një antar një vot. Po, si ka vetëm analizë të situatës. Ka zgjedhur forumet e saj. Atë do të ndryshoj kuvendin, ka statutin, pra. E konstituë, duke qenë dhe Berisha pjesë e këtij procesi, e duke ia dhënë votën sipas dëshirës ti njërëve nga kandidatet dhe ka marru për qesin zëdor për një rëgatikë.